në distancë. Jo me gjithë nxënësit, me një pjesë mjaft të konsiderueshme të nxënësve. Pse e them këtë? E them këtë se shif. Mos i mëdhen si jemi ne, si jeni ju, si jemi ne bashkë, sidomos në këtë Ballkan. Duhet të përkushtohemi shumë procesit mësimor. Investojmë në veten tonë. Ka them? E them këtë. Duhet teknologjinë të vendojmë në shërbimin tonë. Ndihmoj mua ajo që jem ai që jam sot, 15 vitet e kaluara, pavarësisht moshën, jam 60 vjeçar, shumë kam investuar në veten time të fituar shkaftësi digitale. Ajo e bëri që kur kisha më 11 mars të vitit të kaluar sulme, të atë se nuk do të ketë sukses mësimi distancë në Maqedoni. Isha ndër të parët, i cili fillova mësimin distancë. Atë që e tha profesor Leka dhe profesor Denisi, pikërisht ishin ato platforma të cilat ne vetë vendosim cilat do t'i përdorni me nxënësit. Ajo kohë zgjati, më mirë thotë populli diçka se asgjë. Sfida që jenë mjaftë më dhaja, për ndishtë unë për ju të regoj se e muaj në televizionin e Maqedonisë në mënyrë fullnetare kam realizuar 75 ditë mësim për klasa, matematikë. Kam sfiduar veten edhe shëndetin tim të ju tregoj kam rizikuar, por gjithmonë për arsim Shqip. Në gjuhën Shqipi kam realizuar. Krisht ajo që atë më bënd të jem grenar, që të mundohemi që të jemi në shërbim të nxënësve. Platforma në fillim, në mars, në Maqedoni në veriut nuk ka ekzistuar. Nuk mi patur platformë. I punuar se cili si që ka menduar vetë. Një numër shumë i konsideruar i nxënësve dhe mësimdhënësve kanë qenë të kyçur në procesin mësimor. Mirë po së ndodhim atë tje, gatë periudës së verës, Ministria Arsimit dhe Shkencës, Biroja dhe Zhvillimit Arsimit, Qeveria e Maqedonisë, përdoj mjaft për të bërë një platformë nacionale, e cila platformë nacionale do të përdoret për gjithë shtetin. Atë kohës periudës së verës, do të të upunuam mjaft për këtë platformë, për qarë është diçka me rëndësi, që platforma nacionale është një platformë e cila u përgatit nga ekspertë të universiteteve të njohura në Maqedoni. Nuk i tregoj cilët universitete, kanë pak temi më eurazit, them, kushtimisht. E tani, platforma nacionale për mësim distancë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, është temi një kombinim platformës Moodle, që e përmendi profesor Leka, dhe Microsoft Teams. Do të të dy këto platforma janë të adaptuara për punë në mësim në distancë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. E tani, Microsoft Teams-i përdoret në kuadër të platformës Office 365, e cila platformë vetë është e paguar dhe dihet përdoret vetëm në kornizat të shtetit të Republikës Maqedonisë së Veriut. Pikërisht, në këtë platformë janë të kyçura të gjithë veglat dhe aktivitetet të cilat mund të realizohen në mënyrë sinkrone dhe asinkrone. Një vetëm pakës. Përsoj se duket, profesor Denis? Gjoemi? Duket. E tani, kjo është ajo platforma nacionale që përdorim ne në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kjo është. Do të thotë, këto janë katër, themi, në platformë, katër mundësi të cilat japin mundësi mësimdhënësve që të realizojnë mësimin sinkron dhe asinkron. Këtu janë OneNote Notebook-u, OneDrive dhe Microsoft Teams. Në çfarë kemi nënë maj? Kemi lëndët gjitha, si zvëreni, ja për shembull matematika. Lëndët të cilat ligjëroj unë. Do të klikoj në lëndën e ligjëroj unë. Do të thotë matematik. Do të klikoj te resurset. Ja këtë që intereson edhe profesor Lekës,
Vini këtu, do të thotë kemi dikun të 17 aktivitete dhe resurse të ndryshme të cilat mund të shfrytëzojmë për mësimin sinkron dhe asinkron. Këto janë. Kemi do të thotë forume të ndryshme, kemi dosje, mundësi për dhënje detyrave të shtëpisë, kemi për informata kthyese, për kuize, librin, Teamsin kemi, kemi linqe të ndryshme, kemi pyetësor të krijojmë kështu me radhë. Mendoj se këto 17 aktivitete dhe resurse që i kemi hapi një mundësi të gjithë mësimdhënësve, mësuesve, parësisht se cilët se çka ka thësie digitale pa disponon, përdor ato. Ai që dikush ka më tepër, dikush më pak e kështu me radhë. Trisht do të platforma nacionale na jep këtë mundësi. Kemi tjetër, do të thotë. Kemi mundësi që brenda platformës të gjitha materialet të ruajmë dhe t'i shpërndajmë me nxënësit dhe me kolegët. Do të ka një bashkëpunim shumë i mirë i cili është vendosur ndërmjet nxënësve, mësimdhënësve, ndërmjet mësimdhënësve. E tani unë do të dalim pjesën konkrete së çfarë do të prezantoj është zgjedhja e burimeve dhe aktiviteteve për realizimin e mësimit distancë. Realizimi i mësimit distancë do të thotë nëpërmjet klasës flipped classroom. Çfarë do të thotë kjo metodologji e punës? Do të thotë mësimi tradicional, mësimi i cili ku në qendër gjitha aktiviteteve është mësuesi, nuk është më ajo që është tërhekse dhe që është për mësimin distancë. Krisht, mësimi distancë kërkon aktivitete të cilët janë sinkrone dhe asinkrone. Unë do të tregoj këtë. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut, do thotë ora në arsimin fillor zgjat 30 minuta, arsimin e mesëm zgjat 35 minuta. Nuk është vetëm kjo ajo kohë ku mësimdhënësi duhet të realizon aktivitetet. Krishti ka, ato të cilët janë para taj kohës 30 minuta, gjithësisht 35 minuta, dhe pas orës të cilë realizot online temi mësimit sinkron. Po gjatë kësaj kohë, qatë duhet të kemi parasysh? Duhet të kemi parasysh se cilët aktivitete ne duhet të i përzgjedhim. Po gjithmonë aktivitete duhet të jenë të tila që të ketë ndërtojmë një interakcion. Unë t'ju tregoj të drejten, kam punuar edhe në kolegj privat, amerikan, ku 6 vite kam punuar dhe atje kam qenë 2 vite e gjysë kam qenë zëvendës drejtor, krisht ato praktikat amerikanëm kam ndihmuar shumë. Do të kosh mësimin distancë vetëm unë si mësues përgatiti një prezantim, edhe ta në konë zëmës si dëgjojnë edhe unë e vetëm flasë. Do të aje nuk është do të kemi një mësim distancë kualitativ që në veç po, mundohemi ta kemi. Interakcioni duhet pa tjetër të ekziston. Tjetër, pjesëmarja aktive e nxënësve. Do të mirë po ne duhet jemi parasysh, kemi parasysh që aktivitetet ne duhet i planifikojmë mirë. Nxitja e të mësuarit të thelluar dhe të vetë drejtuar. Do thotë, krisht, në Maqedoni ekziston projekti i cili është shkollave 21, kohët e shekullit 21, realizohet nga British Council, do thotë, dhe jep mundësi, krisht, në përmjet të aktivitetve të ndryshme, zhvillohet të mësuarit të thelluar. Është diçka një problematikë kryesisht ndryshe që tani nuk kemi mundësi këtë sqarojmë këto gjëra. Pastaj kemi aktivitetet asinkrone, thamë që duhet të zhvillohen para të fillimit të themi aktiviteteve sinkrone online që e kemi mësimin dhe çfarë do të kemi gjithmonë parasysh. Ne i realizojmë aktivitetet sinkrone, asinkrone gjithsesi. Kush duhet realizon dhe si duhet të realizohen? Kur duhet të realizohen? Çfarë kohë duhet të realizohen? Ku duhet të kemi parasysh gjithmonë moshën e nxënësve? Aktivitetet asinkrone duhet kemi të kujdesshëm moshat, dallohen prej moshës. Do thotë, themi ne kemi ciklin, thotë arsimit fillor, klasë urta, klasor dhe lëndor. Në shkollat mesme. Pikrisht këtu duhet ta kemi parasysh se për cilën moshë dedikohen. Pastaj duhet kemi parasysh çfarë paradituritë disponojnë nxënësit. Jo atë që e përmendim mjaft mirë një mësuese që tha se nuk mundemi ne të gjitha aktivitetet e njëjta të realizojmë për të gjithë nxënësit. Ma parasysh se mund të jenë në të njëjtën klasë, por aktivitetet nuk mund të zhvillojmë të njëjta. Koha të cilën e kemi në dispozicion. Sa kohë duhet të realizojmë? Do të aktivitetet asinkrone. Aftësit për të përdorur teknologjinë, do të kemi parasysh se aftësit më të mëdha në Republikën e Maqedonisë së Veriut ishin aftësit dhe shkatësit e mësimdhënësve, do të mësuesve, përdorim të teknologjisë. Po e njëjti problem ishte edhe me nxënësit, shkak të mungesës, mungesave të ndryshme, infrastrukturës teknologjike e kështu me radhë.
Trish, kjo është shumë e rëndësi që ne në Maqedoni e ngrem këtë zërë. Unë po i tregoj të drejtën se kam qenë njëri ndër antarët e grupit punuës për konceptin mësimit distancë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, gjithsesi edhe kam qenë edhe koordinator për pjesën shqiptare për platformën nacionale mësim distancë. Trish, unë i kam thënë këto sugjerimet që janë përshëndetur nga shumë mediume në Maqedoni. Kam bërë analizën e ligjeve, do të thotë 20 vitet e fundit. Në asë një ligjë në Republikën e Maqedonisë së Veriut nuk është asë kërkun nuk ekziston terminologjia për mësimin distancë. Përveç në një resht, ku thuhet se universitetet në Republikën e Maqedonisë së Veriut nuk mund të realizojnë për mësimin distancë, atë që duhet të realizojnë si duhet, për shkak të mungesës së regulativës ligjore. A tani, kjo, që kemi të themi një mangësi, ne në Ballkan, po ato avallë ndodhet me shtetet tjera, leka po në tregoj ato përvojat e Italisë, unë po i tregoj përvojat tjera shteteve supërreth që e kemi, marim Kroaci. Kroacia ka platformën e cila priti pandemia të vje po të aktivizon platformën. Shtetet, do thot, Maqedonia, Shqipëria dhe shtetet që i kemi fqin këtu, do kaloj e dhe zoti koha e pandemisë, duhet ditë të rekemi punës dhe të regulohen edhe me regulativa ligjore që pjesë mësimit në distancë do të mbeten. Në Maqedoni tani përpilohet dhe është në procedurë ligjore, do thot, ligji për konceptin për arsimin fillor dhe të mesëm, ku mjaft elemente do të futen për mësimin distancë. Do thot, duam s'duam ne, mësimi distancë me pjesë me aktivitetet, do thot, të cilat mundësohen edhe jashtë kohës së pandemisë, rritin kualitetin e procesit mësimor. Do thot, kjo është mbytje që ka disa sfida që na presin dhe duhet gjithmonë të jemi të kujdesshëm në lidhje me këtë. Këtë aktivitetet mund të realizojmë pa fillimin e orës mësimore. Do thot, kjo është ajo pjesa ku komunikimi me nxënësin e bëjmë asinkron. Ju e patat që në platformën nacionale, ajo që e dhe profesor Leka, biseduam ne para kohë pakës, thamë se atje ekzistojnë mjaft aktivitete dhe resurse të cilat na mundësojnë që ne vetëm më të kemi një komunikim me nxënësin. Që është ai komunikimi asinkron. Si bëhet ajo? Përmjet të lojrave të ndryshme, unë tani nuk kam aq kohë që të ju prezantoj të shihni se krisht dje, kam patur lëndë se ligjëroj edhe lëndën e inovacioneve, para praktisht në zënësve u kam dhënë lëshuar një link që li ka të bën me marketingu. Marketingu në dhe atë video e mora nga Shqipëria, nga YouTube, që është e bërë në Shqipëri. Edhe, besoni, a dini se qarë kreativiteti kishtë gjatë mësimit sinkron? Në zënësit më vetë që ishin njohtuar mirë se qarë është temi një marketing i mirë. E kështu me radhë. Lojet edukative, loje po timit kujdeshëm, jo çfarë do loje, loje të cilët ka ndihmon e qëllimet që i kemi ne ju, lexova disa që shënohen në çet se kanë plotësisht të drejtë. Ne kemi programe mësimore, ato të ne përbëllohen nga biroja e zhvillimit të arsimit dhe i miraton Ministria Arsimit dhe Shkencës. Ne nuk mund të largohemi nga qëllimet të cilët janë paraparë në këto programe. Mirë po, ne mundemi, si mësues, që të arrim ato qëllime, të përdorim ne, temi qoftë loja, qoftë materialet të ndryshme si aktivitet hyrës që t'i kemi, parashtrimin e pyetjeve që përmbando një problem, jo pyetje të cilët janë rutinore, që se cilin zëndës mund t'i jetë, në mirë të japësh një problem, një pyetje jo rutinore, se sa vjetë të japësh rutinore, qëllimi kjo është edhe të themi mësuarit të zgjidhjes së problemit dhe të menduarit kritik. Pikërisht është që nxënësit vjen në shprehje secili të jap mendimin e vet, secili të mundet ta gjen veten në zgjidhjen e ndonjë problemi. Kuiza apo anketa online, do të këto janë të gjitha mënyra të cilat na mundsojnë komunikimi asinkron për realizim aktivitete. Diskutim brenda forumit, tonë në platformë, ekziston forum, unë mu dhe fjala, atje vendosi një temi, një pyetje të natyrës temi nxitëse. Sa kemi vështirësi gjatë pyetjes në mësimin distancë, si të janë sfida tuaja. Brenda 2 orëve ka 50 temi mendimet të cilët i hapën nxënësit.
Edhe pikrisht unë aty lidhem nga ajo se shoh se cilat janë sfidat atyre nxënëse. Profesorë të ndryshme kështu me radhë. Linqet e jashtme, dosje, ta mund të japin video të ndryshme. Kize, më të më thot, kjo janë aktivitetet që unë realizoj në fillimin të orës mësimore. Pastaj me këto aktivitet, do të mësoj unë si mësues çfarë më të vetes. Kjo se sa nxënësi kanë njohuri para prake të realizuar unë njësim mësimore të cilën do të realizoj gjatë mësimit online, sinkron. Krisht, se koha është e shkurt, mësues të ndëruar, ju veç më jeni të praktikës, sa ka mundësi brenda 30 minutave të arish qëllimet mësimore të njësim mësimore që i ke. 5 minuta para praktikës mund të kesh probleme teknike, natyrave të ndryshme e kështu me radhë. Krisht, do thot, aktivitetet asinkrone, do thot, komunikimit asinkron, në ndimojnë mjaft për të realizuar qëllimet të orës mësimore, krisht në gjatë mësimit online që i kemi aktivitetet sinkrone. Pra, mund të japim video të ndryshme. Do të tashu nuk duhet të ndalim se jo vetëm matematikë, po ja këtu edhe informatikë kemi. Vënur i gjisht në mënyrë digitale. Do të jetesa online, ndishëm të një video. Shikojmë nxënësit që të hulumtojnë vetë, edhe pastaj aktivitetet që do t'i realizojmë. Do të në komunikimin online, do të sinkron, në letësojmë punën edhe neve. Habe të themi një debat, një biset, mjaft konstruktive e kështu me radhë, ku do të ekzistoja interakcioni ndërsjel të gjithve, smarzve në orë. Jo se ndodhen, unë po ju të regoj se edhe, edhe në shtetin tonë, në Maqedoni, ka numër, ku dhe ma thëmë simtënëse, ku vetëm po prezentojnë, si tani unë që prezentojnë, ta në orën, në zënë se ti kanë mikrofonat e të shkyqur, videote, këto kamerat e kanë të shkyqura, edhe fletë vetëm maj, dikush flenxon si atje e kështu me radhë. Do të thotë më veç mësim distancë, për fat të keq, edhe pse në shtetin tonë veç thotë se diku 90%, 93% janë të kyçur në mësimin distancë. Mirë, po për cilësi është pikë pyetje. Pastaj çfarë ka mundësi? Por unë për diskutim për temën e orës mësimore. Pra praktikisht do të thotë, japim ndonjë temë që ne duhet ta realizojmë, atë vendosim në forum, do të thotë platforma, dhe nxënësit debatojnë të nkonë, shkruajnë, kush, qka. Ne i lexojmë ato, shikojmë se qka, edhe ato mendime pastaj, ndajmë brenda orës mësimore i bitetojmë. Tani shumë ajo pjesa e aktivitetve që është gjatë orës mësimore, do të taj sesioni interaktiv që kemi. Komunikimin sinkron e bëjmë ne, në Maqedoni e bëjmë në përmjet të Microsoft Teamsit. Krisht Microsoft Teams ka qenë, themi, platforma e cila shumë pak ka qenë e përdorur se po i ndjekim të tërë kohën ato, themi, anketa që ndodhin në nivel shtetëror, do thot, edhe Teamsi nuk ka qenë atë që përdorë. Për fatë të kesh, do thot, ekzistojnë ato faktorët në shtet, edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, e gjithandej, ku kemi grupe të ndryshme tentojmë që të vendosim platformat ku ata mendojnë se janë kanë edhe dobit. Për fatë të kesh, unë i di këto që ndodhin në shtetin tonë, mirë po, fakt është se dobi arsimi fitoi. Do thot, si më dhënësit në Maqedoni, edhe prindet, në anketat e zhvilluara dikund me 10.000 më si më dhënës, mësues, kohë filloret mesme, edhe me 6.000 prind, gjithu të deklaruan për nevojën për një platformë nacionale, edhe pikrisht kjo është, do thot, si produkt i kërkesave. Në timësit, shojmë se si të realizohen këto aktivitetet. Aktivitetet të cilët realizohen gjatë orës mësimore, komunikimit sinkron, janë pjesa hirëse që ju veç e bëni. Unë për ju tregoj të drejten, këtu e shqipnin majtas ka huti. Këndjesh kemi mentimetrin, këto janë, kemi vegla ne i quajmë në Maqedoni, të cilat i përdorin të tepër për aktivitetet hirëse, e, që janë të komunikimit sinkron, e në fund të orës. Pjesa hirëse, zakonisht, këtë nuk e them unë, pa e thonë, ekspertët të cilët janë në Maqedoni, ku edhe në disa grupe pune, jam edhe unë kam qenë pjesë, edhe tash ato përvoja, unë i po i përcjell, në mësimin online, do të jetë dikun 5-7 minuta maksimum, pasish për shkollat fillore ose të mesme. Zënësit në fillim, në përmjet aktivitetet të ndryshme, ja, unë përdori Kahutin, përdori Mentimetrin, përdori linqet të ndryshme për aktivitetet e hyrse, akonisht i njoftojmë zënësit me qëllimet mësimore. Me këte, ne bëjmë zitja në interesimit i vitë në zënësit.
Tash, mund të lëshojmë ndonjë pjesë audio ose video të shkurt, dhe japim ndonjë situatë problemore e cila nuk do të na jap, do të na marr tepër kohë. Mund të na marr, kemi 3-4-5 minutëshe. Jo të hapim një debat të tillë që të na shkojë orë, të kaloj. Pjesa tjetër është pjesa kryesore e orës mësimore. Aty të marrim pjesë, do thotë, pjesë diskutimet që i bëjmë. Shohim edhe praktikisht mënyrën se si realizojmë me vegla të ndryshme, si realizojmë diskutimet, debatet, demonstrimet e ndryshme aktiviteteve të cilat në zonë si të veç po i demonstrojnë dhe ato në përmjet të videokamerave do të thotë që i kanë të kyçra dhe jo gjithmonë, se ka një kodeks. Kodeksi ekziston për mësimin distancë në Maqedoni. Edhe në mësim dhënësit jemi gjithmonë kemi parasysh që dim se çka guxojmë të incizojmë, çka nuk guxojmë. Kur guxojmë nxënës si të lëshon kamerën, kur nuk guxon, se telashtet i janë. Numër i konsiderueshëm, unë ata i bëj ata anketa zakonisht me nxënës si të kom baskoje, ku numër i konsiderueshëm nxënësve mbajnë mësim se ne mbajnë mësim online, mësim nxënës nga shtëpia. Nxënës si gjithashtu nga shtëpia. E tani, dhomën ku realizohet mësimi, a thua vallë nuk ka person atjer. Ndodhen në një familje janë 4 fëmijë në të njëjtën dhomë, kështu me radhë. Sigurisht ai kodeks ekziston. Aktivitetet interaktive, që ati realizojnë gjatë orës mësimore, punën në grupe, që është shumë e rëndësi. Microsoft Teams, do thotë, nga dhjetori i vitit 2020, veç më atë që e përmendi shumë mirë Leka ku ta Google Classroom, se dhe unë një kohë e kam përdorur atë Google Classroom, ku pastaj ajo bëhet për qëllime tjera, mirë po nevoja, do thotë, e popullatës e arsimit, kërkojnë diçka të bëhet ndryshe. Microsoft Teams, do thotë, nga dhjetori, futin në përdorim veglën, themi breakout rooms, që është mjaft e mirë dhe do ta mostrojmë praktikisht tash në sesi që mundson punë në grupe me nxënësit. Do thotë parashtrimi i pyetjeve që nxisin nivele më të larta të menduarit tek shumë radhë. Po janë aktivitete të cilat bën pjesën kryesore të orës. Ka diskutimeve, diskutimet gjatë orës mësimore mund të jenë diskutime audio, jenë vizuele ose me shkrim në chat. Do thotë me krejt këto mundohemi që ti praktikojmë. Mësuese shumë mirë e përmendi atje, ta se a jemi të kufizuar në atë se cilët vegla, cilët resurset do t'i përdorim. Jo, unë përjo theme për gjithësin më të madhe, edhe pse ne në Republikën e Maqedonisë së Veriut kemi platformën nacionale për mësim distancë, por askush nuk e kufizon mësuesin që të përdor resurset cilët a i mendon se do t'i realizon për orën mësimore të vetë. Unë përdorin numër të madhë të ndryshëm të cilët edhe nuk janë në platformë. Qëtë mendoj se janë të dobishme, ne kemi 15 lëndë, 16 lëndë mësimore, janë të gjitha të njëjta. Edhe unë, dhe fjallë përdori vega të zetë, mendoj se matematikë janë të mira, edhe atje janë, do të bindur se do të kemë efekt, do të kemë efekt shumë të malë. Do të kjo është ajo një përgjigje që mësuesi i mirë, është ajo i cili, do të gjenë të gjithë mundësit edhe aktivitetet të planifikonë, dhe vegla të cilët do t'i përdor, arrit qëllimin dhe t'i bën nxënësit të cilët gjithë të jenë të kyçur në procesin e nxënjes, atë që e përmendën disa herë profesor Leka. E tani, pjesa përfundimtare e orës, është refleksioni e orës ku dikun duhet të zgjat, dikun 5 minuta. Atë që e thamë pjesën, pjesa fillestare, fillimi i orës është 7 minuta, edhe pjesa refleksioni e orës në fund, është po aq dikun. Përdorën dhe thotë, ka mundësi, ja po i shifni matematikë, jam i matematikës dhe inovacioneve dhe bëj, dhe tot mjaft themi fleta pune elektronike, realizoj pjetësor të ndryshëm, pize e fat, të cilët besoni se anketat që realizohen veç në shkollë edhe më gjërë, në dhënësit të cilët u japë mësim, dhe tot më bëjnë krenar se ata deklarohen se me kënajsi po e presin orën e matematikës. Mirë po, besoni për të qenë një mësues, temi kualitativ në mësimin në distancë, puna angazhimi është i difishuar në krahasim me atë që e po e japin në mësim me prezencë fizike. Mirë po, duhet të japin kontributin tanë të gjithë, ata në zënë si janë fëmi tanë, janë generata, e të presin nga ne dhe ne duhet të sakrifikohemi edhe për ata. E tani kështu, këtë aktivitete i kemi pas orës mbarimit të orës mësimore. Aja është e komunikimi pas mësimit asinkron. Dhe të është asinkron, këtu do të asinkron, jo sinkron.
hulumtime për temë të caktuar. Humbje fjala i jap nxënësve të bëjnë hulumtime. Edhe ju këtë mund ta bëni. Ndajmë në grupe ose ti bëm kapi mundësi të hulumtojnë nxënësit, njëri një pjesë, tjetri tjetrën e kështu me radhë. Ose mbetet vetëm atë që mësojmë brenda 30 minutave dhe ajo të jetë edhe nxënësit vetëm jepet dy shtëpie, në libër kaq faqe kaq e kështu me radhë. Do ta çeki pak çështjen e librave që e përmendi profesor Leka në Maqedoninë. Në shkencat natyrore, ne punojmë matematikë dhe shkenca natyrore me programet e Cambridge-it. Do thotë, ne kund ka viti 2018, do thotë 8 vite u bën, ku librat janë. Do thotë që kishte pak të themi vështirësi më si më dhënësi, kishte edhe kemi më ndaj se dëgjohemi. Dëgjohemi Denis. Po, në rregull profesor. Po, e tani, se planet mësimore, programet mësimore që i kemi, se cila njësi mësimore ka linqe, mësimdhënësi mund t'i përdor, do tëtë teknologjinë. Edhe të themi me regulore, me ligje, është e reguluar që 80% dikun teknologjisë të realizimi procesit mësimore të bëtë me përdorim të teknologjisë informative dhe të komunikimin. 80%. A tani me programet këto të Cambridge-it që kemi, unë për ju tregoj, është në bitë 20%. A thot, e jep mundësi, mirë pa, e përdorin gjithë këte, jo, për fatë të keshë. A thot, ka mësimdhënës, mësues të përkryer, ka mësues të mirë, po ka edhe fatë të keshë që kemi të tilë që vetëm për të marrë një rokë. Dhe, kemi, është realiteti i Balkanit, që vetëm Maqedoninë Shqipëri, po, ndjekim edhe që ndodhen në disa shtete këtu që kemi në Balkan. Kemi punë në projekte, gjithë e një problemit jo rutinor, detyra shtëpie, shifni, për fat të keq, edhe në Maqedoni, edhe në mësimi distanc, detyra të shtëpie si e më të përëndësi. E kjo është ajo tradicionale që të disaj, si vështirë është të argojmë nga mësë më dhamësit. Jo vetëm detyra shtëpie, detyra shtëpie nuk duhet të jetë klasike e tipit kaqe kaqe, detyra në kaqe. Edhe çfarë bëjmë vetëm një mundim të se t'i japish nëse i cili as të menduarit kritike zhvillon, as gjithë probleme jo rutinore në nivelit lart të menduarit e kështu me radhë. Të loje, kuize, teste, diskutime brenda forumit e kështu me radhë. Si arrihet kjo? Arrihet nëpërmjet linqeve, gjithmonë të jemi të kujdesshëm me linqe, me dosje të ndryshme që i krijojmë, kuize, zgjedhje, detyra, forume dhe informacione kthyese. E tani, gjithashtu kemi mundësi të japim aventura, shife këtu kemi ushtrim për përvetësimin të qëllime mësimore për vetëqojës. Lojra të ndryshme, këtu edhe një për përmendi, komunikim asinkron, jo sinkron, asinkron, lëshim teknik më është dhe. Japim video të ndryshme të ndjekin në gëndësit. Do të thotë mos jenë gjëra të cilat nuk kanë të bëjnë me qëllimet mësimore të cilat duhet të arrijnë. Lojra ku vinë në pa temit të menduarit janë këtë rast algoritmik. Algoritme të ndryshme e kështu me radhë. Pastaj, gjithja problemeve, situatave të ndryshme problemore, japish një situatë problemore të cilët nxënësit në atë situatë problemore të mirë. Jo të japish dhe fjalat detyra, vetëm të shkruajnë, të përshkruajnë e kështu me radhë. Këto krejt, këto gjëra janë, ne nuk i themi vetëm nga mendja jonë, po ju themi të drejtën, këto janë projekte të cilët veç po realizohen në Maqedoninë e Veriut, si që është shkohet e shepë 21, ku mjaftë rëndësi jepen rëndësi shumë gjithës të problemi dhe menduarit kritik. E tani, kemi detyra të shtëpis. Ashtë detyra shtëpis, ja, vetëm këtë të talezoj, thotë kështu. Duke shfrytzuar formata nga web faqa vijue, se gjeni të dhënat që numrin e banorëve në qytetet e Maqedonisë që kanë më shumë se 25.000 banorë, si dhe për rajonet të cilave ju takojnë ata. Në bas të dhënave të gjetura, kjoni tabelë në program për njësimin tabelar. Shive dhe thotë, jo një detyrë të kritike. E mos i japish detyrë të hulumton zonësi. A e dini une, kemi punë me të dhëna në matematikë. A e dini qarë ju këmë dhënë, që e po ju tregoj. Planifikoni dhënë zonës të ndëruar se vitin këtë vit verës, pushimet verore, dhe të kaloni në Shqipëri. Edhe tash, e ju aja është, hulumtoni hotelet të cilët në periudën frik, gusht, ofrojnë kushtet të mira, sa jenë pagesat, pensionet e kështu me ratë. Këtë të bëni pagesën. Këtë ne duhet të përgatitim në mjën. Atë që e përmendi profesor Lek,
Nuk është me rëndësi ai ta mëson diçka edhe kërkon mundun ta përdor. Ta mëson diçka që edhe nëse shkon në pushim e vjen në Shqipëri, mundet atë që mëson zbaton dikun. Ai ka dobi nga krejt kjo. Pikrisht detyra shtëpie jepen të kësaj natyre, jo detyra të cilat vetëm shënohet këtë kështu me radhë. Këtu ka matematik, këtu ka hulumtim, këtu ka gjeografi, këtu ka mjaft gjëra të cilat biznes e kështu me radhë. Këtu ka supermarsi, inovacion e kështu me radhë. Pikrisht këto janë gjëra të cilat ne sot kemi pak përkujdesje ndaj aktiviteteve që realizojmë mësimin online distancë. E tani pak më praktikisht do të shkojmë këtë pjesën, mendoj se do t'ju pëlqejë. Vegla digitale për mësimin distancë. Ekzistojnë mjaft vegla digitale, ka me qindra po ju them. Se cili mësimdhënës është ai i cili ai zgjidh se cilën vegël do ta përdor. Po ju them, askush nuk mund të të kufizon këtë vegël edhe këtë do ta përdorish. Edhe pse ka imponime të ndryshme. Ne nuk mund si mësimdhënës të bie në ndikimin e ndonjë kompanie, ndikimin e kush e di çfarë të jetë. Unë shoh kualitet. Unë shoh atë që e dua nxënësit e mi. Unë e shoh atë që qarrit qëllimet mësimore. Nuk më intereson është ai Microsoftit, dhe pse jam bashkëpunëtor i Microsoftit, por mua më intereson atë qëllimet që do të arrij. Kështu me radhë, pikrisht unë e ju pakës inkurajoj në këtë drejtim që të dorni sa më tepër, mirë po duhet të hulumtohet mirë. Jo vetëm çan na je plason dikush e kështu me radhë. Tani, OneDrive-in kemi, Forms-in, Breakout Rooms, këtë do të shikojmë, edhe OneNote Class Notebook. Gjitha këto, mi do t'i prezentoj një nga një, praktikisht i shifni se ta në mundësojmë. Pra, OneDrive-i, Forms-i, Breakout Rooms-i, OneNote Class Notebook, dhe folion elektronike. E tani, OneDrive-i, qarë është OneDrive-i? OneDrive-i është një vegël e cila është në platformë Office 365, dhe ne kemi në platformë nacionale mësim distancë në Maqedoni. Qarë bën OneDrive-i? Sinkronizimin automatik të dhënave në mjegull, cloud. Thotë, krejt, kemi mundësi 1 terabajt të dhënat krejt ne, mësim dhënësit, nxënësit, ruajmë do thotë në cloud. Thotë, dhe t'i shpërndajmë ato. Ruajmë të dhënat, mbrojmë të dhënat, do thotë ambrojtje, ti dhe shpërndarjen e të dhënëve, në tërmjet mësim dhënësve, në tërmjet nxënësve, e kështu me radhë. Sinkronizimin, bëtë sinkronizimi automatik i të dhënave, gjitha të dhënat, do të thotë, materialet që i kom matematikë, ose inovacioni i vendosi, krejt në mënyrë të sinkronizuar rrugën. Ja i shifni në anën majtë këtu, i kemi edhe klasat krejt që japë mësim, edhe praktikisht do të tregoj. Kemi pjesët ku rrugën të dhënat e klasës, nësi i kom unë e klasët e nënta të gjitha, edhe tani të dhënat në zënësit, qoftë që jenë materialet të ndryshme, qoftë jenë detyra shtëpije, hulumtime, projekte e kështu me radhë. Ka mundësi ti ruajmë në OneDrive edhe unë të vendosi materiale atje edhe ku nxënësit nëse ka nevojë ta marrë, themi shtem, një plet pune ose libër në formë elektronike shkon e merr kështu me radhë, kështu me radhë. Do për gjitha nxënësit. Ka mundësi të shpërndajmë ose ne mësim nxënësit kështu me radhë. E tani, unë do të tregoj pak praktikisht se si OneDrive-in të shojmë. Kaj se duk nis? Nis dhe gjojemi? Që ta është OneDrive-i, pakës, do të është arë pakës interneti të bën pëngjes. Sa të hapë, të regoj se vështirësi ka për mësimdhënësit në Maqedoni, mirë po ka donacionet të ndryshme që jepen për mësimdhënësit laptop, tablet, si do mos për nëzënësit të cilë nuk kanë mundësi, bëndë që mos që pak internetin që mësimdhënësit barë të kenë falas, temin e gratis, mirë po vështir. Ja, pra, këtu i kam klasat të gjitha, këtu i kam mundësit të krejt dokumenteve të cilat i ruajmë në OneDrive, mund të njëtat i shpërndaj me nxënësit, i shpërndaj me mësimdhënësit e kështu me radhë. Do të krijoj folder të ri, të vendosim materialet, dikun do të thotë 1 terabajt. Mundësit janë
mjaftë mira, edhe të shpërndan cilin dëndëzënës duhem ne mund të bëjmë shpërndanin më mësim dëndëzënës e kështu më ra. Pastaj kemi pjesën tjetër, formsi. Vegla forms. Qar mund të bëjmë në forms? Në forms, Microsoft Forms, do të krijojmë testet të ndryshme. Oft janë nga inovacionet matematika e kështu më ra. Bëjmë quizet të ndryshme, bëjmë përcor të ndryshme e kështu më ra. Do të thotë, qatë në mundëson njaftë mirë formësi, informatat të cilët i marë për një test, i cili, thamë ne, vështirë është në mësimin distans të realizosh një test, dhe test transparentës. Unë po ju tregoj nga praktika se si veproj. Do të pja si shifni, mund testin e përgatiti në formës që mund të jebet edhe në për telefon, celular, do të edhe në për kompjuter. Mirë po, u them zënzve që ata duhet të dhënat, ate që zgjidhin dhe tyren, pas orës të vendosin në OneNote, do të pas notebook, atje ku do të vendosin që të shikoj mënyrën se si e ka zgjidh. Ne a eliminojmë faktin të keqë përdorimeve? Jo, 100% s'ka gjas, as njëherë. Mirë po, imi sa të kuto me transparentës pak më ndryshe. A në mundëson tjetër formësi, në mundëson të dhënat të përgjësorët, thamë këte, në mundëson që të dhënat të jenë të sinkronizuara, rezultatet të kemi të gjitha rezultatet në moment, në mënirë automatizuar, ruën në Excel të gjitha rezultatet me se cilën pyetje, se cilën përgjigje, numrin e pikëve edhe vlerësimi. Këto të dhënat, në platforma atje, vendosen dhe del nota në mënyrë automatizuar për atë pjesë, se dohet të notim sumativ. Do thot, testet të ndryshme që i bëjmë formë elektronike, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Do thot, janë të gjitha të automatizuara. A e bëjmë gjithë mësim dhënësit? Jo, për të rëgujtë të drejten se jo se ka vështirësi, pojnë ata që kësë temi më tepër apsi digitale dhe përkushtohen më tepër se këtu duhet mund të kështu me ratë rinë këtë. Edhe në të reguj se në Teams e formësi. Një moment. Këtu të Office 365 e kemi formësi. Këtë atë që e patë se për krejtë klasat këto janë atë testet, përcorët, anketat të ndryshme, do të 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 nxjerri një klasën e 9, një test. Për realizuar. Në moment kemi informata për atë se parë kanë realizuar në zënë. Një vështirësi ka pak në internetin, në Maqedoni, ja, duket një test. Në pajisjen mobilës si duket njëti test. Ajo që në mundëson mjaftë dhe është shumë mirë për ne mësuesit dhe ne njemi të dhëna përgjigjet të nëzënës, e grafiqet e ndryshme e kështu me ratë, ku është gabuar dhe nga pyetjet ku nuk janë unë si mësues, shose edhe unë ku nuk kam qenë efikas, ku kam dështuar edhe unë. Krisht, o na mundë sënë testet, nuk janë testet vetëm të kontrolojnë nëzënës. Thotë unë kontroloj edhe punën time. Thotë se nëse unë vërej, se të detyra e tretë, e katërt, 5% të nëzënësve e kanë zgjidhur atëherë, sa kam gjenë unë si mësim dhënës efikas. Si e kam arritur unë qëllimin, e kështu më ra. Do të kjo formësi, ku mund të rionë koha e realizimit një profesori, një testi, një anketën në Teams, në formës, mua të tregoj të drejtën 20 deri gjysore e përgatit. Do të edhe shumë mirë pritën nga nëzënës. E tani të shojmë për veglën tjetër në darjen grupe. E kjo është vegla shumë e preferuar në nëzënsve, darjen grupe edhe ajo është në Microsoft Teams, është breakout rooms. Una në grupe. Ne dim se kemi nevoj aktivitete që realizojmë në nëzënsit,
grupore, jo gjithmonë në mënyrë frontale. Këtë mund po e realizoj me sukses, kemi gati një muaj e gjys, edhe them se punë në grupe është diçka e përkryer për mua. E shoh se nxënësit hin punojnë ne si mësimdhënës për ndikqyrin. Ja bie fjala se çfarë ndodhen. Hin në platformë, klasat, cila klasë kam, ja te 93. Atje, krijoj grupet, ca grupe dua, 4, 3, 5, deri në 50 grupe, në dyqe nëse dua e kështu me ratë, krijoj. Kështë e pjesa, krijojnë grupet, dhe pasi krijojnë grupet, zënësit këtë që në punojnë në grupe në kohë caktuar, ta të shërim ne, 5 minuta, 3 minuta, 4 minuta, ndërkohë mësuesi, këtë që dhe i mbikëqyr grupet, këtë që shikon aktivitetet, jep sigjerime, çfarë duhet e kështu me ratë. Është një vegël mjaftë e mirë, do thotë, unë them, gjithmonë, po ju them mësimdhënësve që e përdorët në Maqedoninë Teamsi, po pjesa dërmuese nuk e përdorin këtë, dhe mirë po vazhdimisht, po pyesën se si. Kam të bërë adikun të 15 video uzues, në bashkëpunim me UNICEF-in dhe Eduinon, ku ka shikime adikun të 25.000 shikues në mësimdhënësve, do thotë, nëse 25.000 shikues e ndjekin një video ti që e ke bërë, do thotë ajo u intereson. Nëse në trajnimet ku profesor sot ke u po them, realizon webinaret, ku ka 5.000-6.000, do thotë mësues dhe profesor, shqiptar, maqedon, turk, nga Maqedonia, do thotë, vendi çka. Unë jam mendimit se praktika është ajo që e nevojnë në mësuesit, është Shqipëri, Maqedonia, kështu me radhë. Unë e përgëzoj profesor Lekën dhe profesor Denisin të ka një iniciativë dhe tjilë, se një iniciativë ka munguar. Krisht, do të një përkrahje këti profesor, dhe unë do të bëjt shmos, themi matë marketingun që do të bëjnë Maqedoni, që ka dy persona meritojnë që të një përkrahje më ndryshe, që mësuesit në Shqipëri të fillojnë veç më të orientohen në kualitet mësimit distancë. Dhe thotë, nuk është vetëm puna të vëndojmë të gjuesit në vesh, të hinë dikun të flasin të nkohen në kualitetin të cilën presin të ketë mësimi në mungon. Unë përqet të drejtën të tregoj shumë prezantimi i profesor Lekës dhe do mundohem edhe shumë gjëra të tila të do t'i praktikoj në jetën time të përdiqme si mësues. E tani, ka shikë një punë grupe, qarbe, kjo është diçka detyre e bërë para të ditve ka atë. Daj në grupe, jap një svit, shifni një detyre problemore, apesh diçka që jo të jetë rutinore dhe qka. Për këtë nxënësit kanë vluar, të tregoj këtë katër grupi kanë djetë, kanë vluar në aktivitete. A besoni se, që kënajësit të dëgjoj se ti apën mendime, të kështu më rratë. Krisht, këto janë ato veglat të cilat ka kërritin atë interakcionin me nxënësit. E tani, unë do të kyqem në breakout në Teams, nisë ju lutem, nëse ka mundësi, vetëm të më informoni se a duket, vetëm se këtë e kom pakës më vështirësi. E tani, zdoa të jem edhe i mërzdiqëm, ja, kyqem të platformat në Teams, matematika klasa 93, kikoj. Këni këtu pjesa lartë, i kemi ku i vendosim fajlat të ndryshëm, detyrat të ndryshme, ka hutin atje, thashe përdori, stregojmë tash edhe punë tjera se këtu ka shumë, të qëllimi është diçka tjetër, linqet të ndryshme, prezentime, kështu me radhë, se tash edhe interneti pak nuk duket. Po tash unë do të kyqem në... E bëna një programi vetëm për këtë trajnimin e sotë. Të treguar mënyrën se si ndajmë grupe. Një minutë, nuk do të marrë shumë kohë, se të ndarë nxënësit në grupe. Dhe të pa tjetër që nxënësit të jenë në kyqur. Ja, pra këtu, klikoj join now, jepet, qemi në Teams, shumë nga dalë, për ndryshje me nxënësit, shkon shumë shpejt, tani, pak, është që janë se e kam bingarkuar edhe laptopin me shumë linqe edhe programe e kështu me ratë, edhe tjepet mundësia që ndajsh në grupe. Ca grupe dëshirojmë ne mund të dajmë.
Edhe pse duket këtu shumë ngadalë, ta dini mësimit online me nxënësit se janë gjëra sa do kudo të e kufizuar platforma është vetëm për territorin e Republikës Maqedonisë dhe edhe kemi vështirësi kaq të mëdha teknike, them kushtimisht për këtë. Ja, është kjo pjesa këtu do të thotë e ku e ndajmë grupe, klikoj breakout room. Edhe sa grupe dëshiroj i ndaj unë. Ka mundësi në mënyrë automatike të ndajnë nxënësit grupet heterogjene, edhe ka mundësi të nxënësit ne të ndajnë. Po më është të jetë në mënyrë automatike të ndajnë, se grupet është e preferuar në mënyrë heterogjene, mos i ndajnë nxënësit e mirë me një që kanë pirje për diçka e kështu me radhë, ato ndihmojnë në grupe. Secili ka një ato anët e veta, secili ku është më i dobishëm e kështu me radhë. Kjo është tani do të dal prej këtu. Një pat mënyrën vetëm se sprijon breakout rooms loma, atë kështu me ra. Pastaj kemi këtë pjesën është shumë mjaftë mirë është për punën me nxënësit. Është kjo OneNote Class Notebook, unë e përdori këtë dikun te 10 vite, kam përfaqësuar në Maqedoninë e Gare Evropiane, kam përfaqësuar tot në konferenca të ndryshme edhe Microsoftin ka konsideruar njëri ndër përdoruesit më të mirë të OneNote Class Notebook-ut në nivel botëror. Edhe në vitin 2012 më ka konsideruar si heroj arsimit një ditë, arsimit global botëror, do të thotë si Sadik Ismaili, edhe e kam cekur atje në një intervistë ime, kam thënë se dëshira ime e madhe është që vizitoj krejt shkollat e Shqipërisë. Atje kam cekur se gjithmonë të tërhek Shqipëria, më tërhek populli im, më tërhekin kushtet edhe pse janë të tilla siç janë, unë kam vizituar disa shkolla në Shqipëri, mirë po ne jemi shqiptarë. Ne do të thotë, më tepër e dua një shkollë në veri në jug të Shqipërisë se një shkollë më të mirë në Amerikë. Unë dua Shqipërinë. Të them të drejtën, kris ka e kam dëshirë. Tash one note çfarë është? Atë one note, themi që përdorim. Kemi one note staff notebook që e përdorim për drejtorët, edhe si drejtorë shkolle e kam përdorur ratë edhe e kam prezentuar shumë konferenca ndërkombëtare, kemi OneNote Class Notebook-un, e kjo është, OneNote Class Notebook është punën me nxënësit. Edhe kjo ndahet në klasa i kemi, nxënësit, me ratë, një nuk duhet këtu të tregoj se çka bën, do të One Class Notebook-u kështu, po të ta prezentoj do të të praktikisht. Detyra shtëpije, kuize, fleta pune, projekte, hulumtime, informata kthyese, vlerësime, sugjerime të ndryshme e kështu me radhë. Kemi librat në formë elektronike, materiale të ndryshme, detyrat e nxënësve, informata kthyese siç u japim nxënësve, po nxënësit vendosin e kështu me radhë. Tani un do të shkyçem prej këtu, direkt u tregoj OneNote-in, edhe a duket OneNote? E tani kështu të tregoj. Unë për gjitha klasët ku jap mësim, parës ndoshta e pa, për gjitha klasët kam krijuar dhe të klasë notebooket për klasë. E tani, që është prej qatë përbëhet klasë notebooket. I ka tre shtylla, pjesore që themi, janë pjesa ku mësim dhënësi dhe nëzënësit bashkëpunojnë, ndojnë materiale bashkë, ndojnë linqe, e kështu me rath, i përdorim krejt. Se cili mund të vendosë, se cili mund të marë. Pjesa tjetër, ajo është ajo pjesa collaboration space. Shife, këtu, me sigurisht shikohet. Asha. Asha, ndoshta diçka, mendoj se, pakë, sa të më komë, për mendoj se është mjaftë e dobishme, edhe nuk mund të qëndroj pa u asjaruar, pak, u anot klas notebook. Pjera për bashkëpunim. Tu në zënë si do të thotë, të apsira për bashkëpunim, veç, të gjërat janë të sinkronizuara, do të thotë. Ju tregoj, edhe në internet, në qofë se nuk kemi, momentin kur vinë, qemi dhe kun ku ka internet, dhënat vendosen. A shifë në nëzënësit vendosin qëtë ndryshme, vendolatime, geogebrën e kemi që e kishtë dhe kun që e për mrekulli geogebrën, prezantime, video të ndryshme, e kështu me ra. Gitarët për refleksion, tu janë portfoliot elektronike të nëzënësve, eta se duhet pa kohë për tjerë. Këtu kemi për qembull bibliotekën, bibliotekës është pjesa ku mësim dhënës i futi krejt materialet që qoftë ato libra elektronik, programet mësimore, thot që kjo është pjesa teacher only, do thot vetëm për mësim dhënësi,
futi këtë të dhënë atë unë që i kam, mija. Për duhet dhe unë e kam qasje vetëm aty. E tani kjo është e pjesa, nga dalë se pjesa e portfolios ndoshta, ta marë një nxënëset, ta prezentoj vetëm një nxënëset se kam të drejtën, do thot, deklarat disa prindërve me shkrim e kam që ti përdori në konferenca të ndryshme me dhe në vit të ndryshme që i kemi bën. Të shifni se si të vendosin në pjesën e ati komunikimit që e bëjmë, nuk është ajo vetëm puno dhe tjura shtëpije kështu me radhë. Ka kemi këtu një nxënëse. Kjo është për kretë nxënësit, do të të kretë që e shifni për kitë klasët kretë nxënësit janë. Në ato, kemi portfoliot elektronike të nxënësit. Edhe këtu janë nxënësin, se që nxënës kemi detyrat e shtëpijës, testet, projektet, prezantimet, vlerësimet, informatat e ndryshme, fletat e punës, linqet, kuizet. Po çfarë janë këto? Këto janë kretë, themi fletore, që themi ku. Unë si mësimdhënës u shpërndaj materiale nxënësve, ato i qenin se cilin nxënësi ka, obligime, detyra, aktivitete, linqe, kështu me radhë, pastaj se cili e vendosën në fletorën vetë dhe ka privatësi. Vetëm unë dhe nxënësi shikojmë punimet që i ka vendosë dhe japë informata kthyese. Dhe fjala, ja, nxënësja hyjmë të njëra nxënësë, kush do që tjetë, detyrat e shtëpisë. Shikoni tani, këtu nuk ka asgjë që bëjmë ne prezantimet, bëjmë qejf mësuesve në Bulgari, në Kroaci, në Turqi, kam qenë në konferencat të ndryshme ndërkombëtare, por këtu çfarë është mbytje? Këtu ne tregojmë punën tonë si e bëjmë. Për atë jemi model. Shqiptari mund të dëshmon se është punëtor dhe i dim gjërat. Edhe kur e shikon këtë se si një shqiptar, a besoni sa herë kanë përkthyer maqedonisht, turqisht, kroatisht, bullgarisht, anglisht e kështu me radhë. Pse? Shikojnë se a Shqipe nuk e asnjëherë nuk e fshin, asnjëherë. Le ta shohim se jemi shqiptare, ne din punën. Shikni tani nxënësin këtu. Ai ka të vendosur detyrat krejt me data, se cilin nxënës i ka me data. Atë që profesor Leka që e përmendi se a janë të sinkronizuara gjëra, a ruhen dhënat. Krejt të dhënat ruhen, dhe fjala i nxjerrë kur të jetë. Çfarë date klikoj? Kalin të dhënat. Unë jap informat kthyese dhe të tregoj, a është mirë, a është keqë, e kështu me radhë. Pastaj, se nuk kam gjitha mundësi, ta është të tregoj mënyrën se si që veproj me nxënësit, si vlerësoj, po vlerësimi, ja, që e një informat, të qela unë vetë në mënyrë, ka shumë, i ja fundi fund një informat, të tjesë nxënësit që e ka punu dhe tyrën mirë ose keqë, e kështu me radhë. Edhe në fund, gjerim notën atë që themi notën sumative ku rrallë ndorvojën time të tregoj, ndo që më ankohet ndo një prind ose nxënës se në transton, ju lute. Unë, tani, kam edhe shumë që të treguar mirë, po është koha shumë, mendoj mua më duke dhe shkurt, juve di se e gjatë, por ka shumë gjëra që këto nuk mund të tregohen për një 25 minutës, një orë, kështu me radhë. Profesor Lek, profesor Nis, ju të tjerë, kërkoj fazë gjatë pak të epër. Po besoni se sa praktika më vjen rënd dhe mos pa i reguar. Ka edhe shumë gjëra. Unë jam i përgatitur për të ndo pyetje të ma parashtroni ju, atë që mendoj se mund të përgjigjem. Profesor, do ndryhi unë? Por, do. Urdroni të gjithë me pyetje, çfarë do doni, mendoj se gjithmonë gjithet edhe asnjëherë nuk shtoj gjëra, po realitetin e them. Unë dëgjoj, po. Unë dëgjoj. E tani kështu. Udhën me Teams, dhe thot, platformën nacionale në Maqedoni e përgatitën
profesor universitar Finkit, ashtu që fakulteta informatiska obshtetësoj nauka, komunikacija, është fakulteti një, në temi maqedoniku, jenë njaftë të mirë, elitar për platformën. Komunikimin do të thot online, u kyqë timsi, aktivitetet tjera, asinkroni dhe në para orës mësimore dhe pas orës mësimore, a jënë të gjitha pjesët e Moodle, nuk është 100% Moodle, jënë mjaft elementet e futra të Moodle. Do të u për të regoj jëmë se edhe platformën për shkodës të një për mësimdhënës dhe për drejtor unë e adaptu e regullu e krishte e njohë mirë Moodle, atë që e përmendi është e vërtet se Moodle-in e kam përdorë edhe unë e një kohë, por tu veç më është i kufizuar Moodle. Nuk i ka të gjitha mundësit, mundësit që e në dhënë. I kanë prapa ekspertët e universitetit dhe mendojnë kërkesat e mësimdhënës. A ka vështirësi? Mësimi u planifikua të fillon në Maqedoni në një shtator, shka që probleme të plej ishte pare duar, për lek, vëndot në fësën e një muaj vënes. Mirë po, u kyqën, dikun të 30.000, 32.000 ishte ka mirë po, pesa e për ju tregojmë se pesa ngulli nuk mund të adaptohen. Po ju them, ne disa, po, por një përqindje mirë po, pesa e platformës ku është e Moodle, kanë vështirësi. Në probleme edhe teknike edhe kërkon shkathësi digitale nga mësuesit të cilët për fat për keq nuk i posedojnë gjithë. Edhe këtë për e them, unë në medume në Maqedonia edhe grupet e punë për e kyqë i kërë, mësuesit nuk kanë fajnë. Sa në universitetet qofë në Shqipëri në Maqedoni, bëjnë përgatitjen e mësuesve përrim të teknologjisë. Është shumë pak fatë të keqë. Dhe të rritë, tani që vinë, që punësohen, dhe thotë është pak, thotë ndryshime duhet dhe thotë. Po, urdronë. E drejtues nuk jam më tek. Ka diçka që është në rëndësi që të rëhi. Që të rëhi kërkoj falje. Tani kontriboj për shkollat, pasi se mbaj një modul drejtorët për licencimin e drejtorëve në Maqedoni. Kërkoj falje. Anderit. Anderit. Mos është larguar, profesori.
Duhet sot për nesër është problemi. Ne kemi shumë gjëra mbrapa. Duhet sot për nesër, problemi është që kemi shumë gjëra. Mënyra të menduarit po, patjetër. Po, ta se kisha një problem teknik, aty e tjem para prakisht që ta se pak mundësi je për temi verzionet të ndryshme të testeve. Profesor Lek, po të them këte, unë i një mësuesit si kemi në Maqedoni, në Shqipëri edhe në Balkan. Kur kërkojmë diçka të tepërt, është vështirë. Gjërat të njëta mundoheshin të imponojnë, na propozoheshin edhe ekspertët e Finkit në Shkup. Po që ndodhi? Besoni se vështirësi kem në mësimdhënësit, unë e futi edhe vetën aty. Ma mirë diçka sa unë e di se në Moodle është i përkryer për këto punë. Pa a i ka shkatësi digitale këtë mësimdhënësit? Jo. Besoni se ka pengesa shumë. Në tim së është, ka huti. Në tim së, ka huti është në tim së, do të thotë platforma nacionale që e kemi, është në tim së, të atje jep edhe ka hutin. Po, si do që tjetë? Po, tjetë. Mësuesit, po kështu. Po, do të shife, tim sin, nuk e kemi në Maqedoni, si e keni ju ku e keni. Pikrish këtë, në Maqedoni unë bajtën trajnime me këtë mësimdhënësit, me këtë mësuesit në Maqedoni unë bajtë trajnime online për Kahutin, 4 vegla që ishin, edhe jo gjithë, ka një pjesë e konsideru që e përdorim edhe shumë me sukses, dhe sonë të nëzënësit se ne bëjmë anketa edhe ne. Dhe thotë, zënësit Kahutin e duan prej krikë të në fjabim, të regoj kështu edhe këtë. Për fatë të keqë, në Maqedoni ka 458 shkollë, nga që doli se dikun 3% është përdorë Moodle-i 5 vitet e kaluara. Edhe mësimdhënësit u deklaruan për fatë të keqë se kishte pakëse, une e dua Moodle. Mirë po, jo gjithë munden këtë platformë ta përdorin. Që për të regoj, këto jenë praktikat. Do thotë edhe unë do një hullumtim e dikun të 1200 mësues. Unë e kam përdorë Kahutin për vete me grupin tim të nëzënësve. Po, Sadri? Unë e kam përdorë Kahutin me grupin tim të nëzënësve dhe kanë qenë shumë të knaqër me programin që sjellë. Po, Sadri, shpresoj se u pëlqenë, se kjo nëzënësit flasin. Po, diçka që i tërheqë. Unë e deshte unë një pyet që të bëj. Këto platforma që i shfridzoni ju në Shqipëri, a ju mundësojnë ndarje në grupe? Zoom i ka mundësit ndarje në grupe. Këto platforma tjera, a ju japin mundësit ndarje në grupe?
Po pikërisht për këtë tash mësuesve në Shqipëri kanë nevojë për vegla të këtilla, si është ndarja në grupe. Po. Po. Përshëndetje, mund të flas? Po, urdhroni Aida. Atëre, flas për përvojën time personale të komunikimit të mësimdhënies se ne kemi të kombinuar edhe në shkollë edhe online. Dhe unë kam, nuk mund të flas për ndarje në grupe, sepse unë kam problemin fillestar të përfshirjes së nxënësve, edhe pse kanë mundësinë që të përfshihen, të futen në orë të mësimit në Zoom, se unë përdor Zoomin, nuk e bëjnë. Nuk e bëjnë, e konsiderojnë si ditë pushimi, nuk e konsiderojnë si kur janë në shkollë. I shikoj në ne i themi pazar këtu, i themi, domethënë që kanë dalë, nuk janë në shtëpi. Se unë shkoj për në shtëpi që të futem në kompjuter në Zoom, se shkolla nuk e ofron mundësinë, dhe i shikoj rrugëve, nuk i shikoj në shtëpi të ndjekin orën e mësimit. Kështu që nëse unë kam një grup të vogël nxënësish 4-5 veta, se aq kam gjithmonë në edhe me një kam bërë mësim, unë nuk mund ta përdor ndarjen në grupe. Çfarë grupi mund bëj? Ato janë vetë një grup, kaq. Po, falënderit Aida, mund t'ja profesor Lek përgjigje? Këta sfida i kemi pas edhe ne në Maqedoni. Do të thotë nga muaj mars dhe qershor nuk kishte prezenca i shumë e vogël e fëmijëve, por ç'ndodhi në shtator tetor. Nxënësit të cilët nuk kyçen në mësimin në online, ligji veçmë ekziston, nëse 5 ditë nuk kyçet, thirret prindi në shkollë, edhe duhet të jap deklarat pse nuk kyçet. Në rast se ka probleme themi infrastrukturore, dihet o jepet mundësi, jepet ndonjë donacion e kështu me radhë, ose ka mundësin që të vjen në shkollë edhe t'i marë materialet shtesë. Kjo qarë, kurniza ligjore bisedojmë, kjo mundësoj që në Maqedoni veç më 90% veç të nxënësve jenë të kyçur online. Ne flasim ja prezencën që e kemi për ditë në Teams, unë ka mundësi atje që bëj download dhe thot zbres listën e nxënësve 3 herë pjesë marës në brenda orës që nxënësi nuk e sheh. Dhe derse, mbi 90% kyçen. Pse? Pse veç më kurniza ligjore i thot, nëse 5 orë nuk kyçen nxënësi 5 ditë, prindi thirret edhe kjo është. Pse e vërtetë se me lën te fëmia ai pjesa dërmuese nuk kyçen. Për provimet online, ja të tregoj për arsimin një herë fillor, Maqedonia është nga ato shtete si është edhe Shqipëria edhe vendet e Ballkanit, brenda vitit do të thotë bisedojmë për shkollat fillore, nxënësit do të thotë nuk ka përsëritës. Për fat të keq, është vetëm Greqia ku vitin e kaluar ka pas nxënës përsëritës, Slovenia ka patur edhe përse i përket provimeve, unë e shtëpinë e kam përballë Universitetit të Tetovës. Jetoj në një vend ku janë dy universitetet, a Universitetin e Tetovës e kam 10 metër përballë. Jo. Edhe kush të vjen Universitetin e Tetovës shkencat natyrore, aty jo, gjithmonë është i mirë se ardhur. Edhe shoh se kam mjaft profesor që i njoh dhe student. Është kjo një pyetje. Provimet, një pjesë bukur e madhe, mbahen online. Po çfarë të them? Ju, profesor Leka, keni përvojnë mjaftë të mirë nga Italia, por ne jemi Maqedoni. Po ju të regoj këte, për fatë të keqë, ku ka profesor për fatë të keqë që mjaftë mirë realizojnë mësimin online, profesor universitar, po ka që kanë probleme për shkallësi digitale. Ka të atilë që e realizojnë, po keqë përdorime nga studentët ka plot, edhe tani këtë vit, nuk jemi thirë rrund tja përgjigje, po ju të regoj, se që ati jetoj, pjesa dërmuese e provimeve banë me prezencë fizike. Shumë pak mbajnë online.
Po. Përdoroni. Po them këtë, kulumtimet maqedonisht treguan se mësuesit përdorshin dikund mbi 20% Zoom-in. Edhe ishin shumë të kënaqur, mos tem për Teams-in shumë pak, po ashtu edhe Moodle dhe kështu me radhë. Mirë, po tani ne u bindëm se të Teams-i është i mirë. Po, po. Në Maqedoni me Zoom organizohen seminare ndryshme. Seminare dhe të trajnimet e ndryshme në përmjet Zoom-it organizohen. Kërë të tem. Po do thot në Maqedoni çdo mësimdhënës ka akaunte, do thot i kemi ne shtetit. Edhe çdo nxënës i ka akauntin që i përdorim për Teams-in, edhe për platformën nacionale. Do thot tani është rregulluar mjaft mirë kjo. Mirë, po ajo që po, i kemi kaluar ne. Këtu thot dikush thot në pyetje për OneNote-in, mënyrën se si çka. Unë po ju tregoj se nëse hini në Google, në YouTube, nëse shënoni atje Satki Ismaili, do të thot unë për UNICEF-in dhe Edwin-un, kam bë edhe në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës Maqedoni, i kam bë një pjesë bukur të madhe dhe vullnetarisht, dikun të 10 video. E pikrisht po them, hini atje, kërkoni, i keni video të falas që në për OneNote, në kështë të nëra. Pyetja tjetër ishte atje shoft për problemin e prindërve, do thot për platforma, trajnim për prindët nuk ka pas. Informime po, për trajnim jo. U bë pak si gjatë. Urdhroni nëse keni diçka, unë jam aty. Unë mund të qëndroj deri 24 orë me mësuesit e Shqipërisë. Ju tregoj drejtën. Dhe thot, unë kam realizuar bit 300 trajnime, bit 300. Knajcin më të madhe e kam sotë. Që po ju tregoj të drejten, jam paguar mjaft mirë të tjerët, por këtu jam gjendje me ju
të punoj pa para non stop. Edhe gjithmonë kur të shihni se sotkiun keni nevojë, më keni gjithmonë në dispozicion. Shumë faleminderit. Kur të jetë. Po. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë gjithë. Edhe këtë ju tregova se ka viti 2010, unë jam autor i shumë librave të tregoj, edhe jam e përkthyes tek shumë radhë. Me një mësuese nga Shqipëria, i kemi bën librin e matematikës për klasën e 2 dhe 3 lek. Eglantina Xhaja, se dia e njihni. Me Eglantina Xhaja. Profesor, keni faqen në Facebook? Faqen tuaj personale me mund tuaj? Faqen tuaj personale me mund tuaj? Po, Sadki Ismaili. Po. Okay. Edhe mundohem vazhdimisht për vërë mija ti ndaj me mësim dhamë si të Maqedoni, të tregoj të drejten. Kjo është, mundohem që të ndimoj. A jemi të vërë kryer, jo. Sot mësova shumë edhe nga ju, edhe në kësor leka mësova shumë. Po ndjeki edhe profesor. Ne mësuam nga të dy. Durim Likën, po e ndjeki profesor Durim Likën në Itali, po e ndjeki tani u ndjeki edhe juve, edhe me kënaqësi krenohem me të arriturat. Edhe këtë, kur pyesëm për arsimin në Shqipëri, besoni se gjithmonë mundohem që i mbuloj zbrastirat. Tregoj gjërat që pakës të rëkëse në Shqipëri jemi mirë. Shtate. Panderit shumë. Po, une edhe një minut, nuk, asë më te për më nuk do të flasë e te prova ndoshta. Në grupe sociale, unë në Facebook, para 5 viteve hapa një grup matematarë të matematikës dhe arriti dikun të 4.000 antarë të ketë. Për fat të keqë, pjesa dërmuese veç kërkoshin materiale dhe resurset gatshme të shpërndajsh. Mua më vjen keqë në njerë se ne si shqiptar vetëm kërkojmë dikush të na shpërndaj prezantime, të na jap linqe, të na bëje planet gati e kështu me radhë. Kryet put këte porosi e kam për këtë grupin tani që e vëthejt profesor Leka me profesor Denisin. Të kontribuim gjithë me përvoja tona të ndihmojmë gjithë, por jo të ndohemi vetëm të marrim gatshme prej tjerëve, se ne shqiptarët vështirë të gjejmë atë që tha punime tona, po zakonisht dëshirojmë prej tjerëve të marrim. Materialet tona të japim të shpërndajmë se kemi nevojë për shpërndarje gjithë. Ju falit. Unë kaq, nëse keni ju diçka, aty jemi. Faleminderit. Zakonisht ne në Maqedoni, profesor Leka, profesor Denis, ne në Maqedoni zakonisht trajnimet i bajmë online 3 orë. Deri tregjis, iq më tepër. Një fort, bukur fort. Radhim me pauza. Na ka vajtë dhe ne njërë 5 orë. 5 orë. 5 orë vajtë i trajnimi që qenë për para. Një. E kur janë interesante dhe gjashtë. Dhe si njëri asë një mësus nuk ikte. Të tërë aty dërsa e mbylli vetë Denisi. Pa. E, këtë, profesor Leka që e tha, kjo shumë e rëndësi. Dhe une pikrisht pak shkruajt atje një komend nëse e vërejtët, Denis. Pak kësë është brengos fakti se pak interesimi është i vogël të në Shqipëri, po da zotin nga këto trajnime që veç organizojnë dy entuziastët për mu që janë të mrekulueshëm të dikush duhet të thej akullin, që ate që nuk e bëm pushtetin dhe një e, po e bëjmë personat, po ju tregoj. Po a ka mangësi, unë po ju tregoj. Se ne ndjekim trajnime shumë, realizojmë shumë. Mirë pa jo që thash, këj trajnimi është më e rëzëshëm për gjithë tjerëve. Këtu flas Shqip, flas lirëshëm, flas me njerëzit që i dua, që kam historit për bashkët e kështu me radhë. Por të gjithë dhe ju që jeni 100 e sa keni qenë të kyçur, se cilin nga ju duhet minimum të siguron edhe ka 5 kolegë pune.
edhe në trajnimet e ardhës që do të organizojmë profesor Leka dhe Denisi të jetë numri 500-600. Se kemi nevojë gjithë të mësojmë nga ju. Edhe unë po them edhe diçka profesor Leka dhe Denis. Këta mësuesit që janë të kyçur, do t'u japim mundësi të edhe këtyre të përgatitin nga një aktivitet 10 minutësh, të tregojnë si realizojnë ndonjë aktivitet online. Dhe të jetë 10 minuta. Për kraje do të keni. Po. I bëjmë, fillojmë të trajnime vetë, profesor. I bëjmë, i bëjmë. Jo. Opet vetëm se ne kështu, po t'i motivuar më këto mësues, duhet t'i japëm hapësira, edhe sikur të dështojnë në fillim, edhe sikur mos t'jenë kushe disa kreativ, por se cili t'i japëm mundësi që nga kjo pjesë të dalë të prezentonë, se është shumë mirë nga kruja të dalë një, le të dalë nga Mirdita, le të dalë nga Vlora, le të dalë nga Malësia, unë dhe t'kisha qiv të shohë si realizonë mësim me dy nxënës, online, atë që e tha mësuesja, dy nxënës, dy, me atë si realizon, edhe atë nave na intereson, jo të marim shembull një shkollë ku ka kaq nxënës, që në të përkryer mësim nxënësit, i përdorim platformat e kështu me radhë, ne duhet ballafaqohemi me sfidat e shqiptarëve ku janë. Kjo është, unë e kënaqem kur shoh edhe me dy nxënës. Po, po. Une do t'jap edhe një mendim si veprohet në Shqipëri me mësuesit që kanë themi pasion për mësimin online dhe janë të suksesshëm. Zakonisht janë shoqatat UNICEF-i, UNDP-a që i ndjekin mësuesit, i ndjekin në rrjetet sociale që punën që bëjnë. Edhe ata i ftojnë. Ftojnë 1 2 3 5 7 e kështu me radhë. Pikrisht kjo duhet të bëhet, të ndiqen praktikat e mira në Shqipëri nga mësues që ka të përkryer, edhe të prezantojnë, të hiqet themi ajo frikë se mund se cili të jetë prezantues. Unë mendoj se ka nevojë që këta mësuesit se mësojmë gjithçka nga mësuesit. Denis, kërkoj falje se u mora shumë kohë. Pandej të ju e gjithë. Do të apërcili këtë trajnimin e sotë, këtë bashkërisht që kemi qenë, ku do të kemë mundësi prej sonë të denis në rjetet sociale, di që kam shumë frenca, 5.000 e kështu më rafë, Shqiptare Macedon, edhe to isha në prezentim atje në faqen e parë, da vëndoj flamurin e Shqipëris, që është edhe imi. Edhe emocionove, profesor. Po, do të vëndoj, Denisi dhe jetë i pari që do të më bëje like. Po, Karim. Jemë shumë krenar, do të thotë, këtë mundësi nuk e kam patur asë njerë në karierën time, që t'ju të regoj. Kam qenë në Tiran, në ti konferenca si prezentuës, atje kam qenë Tiran konferenca me 50 vetë, 60, por s'kanë qenë gjithë mësues, këtu jenë mësues, aty në jemë shumë krenar. Faleminderit, profesor. Pandeve. Faleminderit. Profesor, të falenderoj nga zemra për leksionin që na dhatë sot. Ishit vërtet shumë, shumë, shumë i mrekullues. Respekt e pa fund. Pandeve. Kënaqësi kam patë une që të njihem me mësues si ju që jeni edhe si ka gjithë Shqipëria. Gjithmonë ta dini se ju keni përkrahjen e gjithë neve, mësuesve që jemi në Maqedoni. Edhe pse kemi do të thotë vështirësi mjaft, por sfidat i kemi të përbashkëta. Mësuesi është një, mësues duhet të ketë respekt çdo njëri nga mësues për mësuesit. Unë po ju tregoj që UNICEF-i para një muaji më bëni një befasi, ndoshta Denisi po e din, më
ka ftuar në Shkup në një vend ku nuk e kam di, ka marr intervistën time UNICEF-i me skenar të planifikuar, kanë marr din zënës të mi që kanë folur për mua. Kur mi kanë nxjerr incizimet e nxënësve, unë kam qaj. Videoja ime, një minutëse, është Krejt Maqedoninë, mediumet, televizionet krejt, shtetërore dhe private, ka një minutë e ka entreguar një muaj ditë videon time ku une qaj, lotoj, për nëzënsi. Do thot, mësues të jesh edhe atë kampanë është ti përkrahim mësuesit. Mësuesit në Shqipëri ka nevoj përkrahje të ndimohen, të motivohen, mos të ofendohen, mos të nënçmohen, mos të përbuzen, sfidat që i kanë t'i kuptojmë të gjithve, edhe nëse kanë vështirësi, nuk kanë shkatësi, nuk janë fajtor ato, fajtor ka sistemi, fajtor kemi gjithë ka, por jo vetëm mësuesi. As pak në zënë si së shfajtor. Kjo është. Panderit. Panderit. Profesor Denis nuk ka diçka, se përsëri do të them diçka. Po më përmendoret për së gjalli ju meritoni. Ju gjend profesor Denisi që ta bëj këtë ndërlidhje. Unë për këtë respektoj shumë. Këtë ndërlidhje e bën jaj, ai po e bën. Unë do ta bëj me dikën tjetër, do t'i përcjellim këto. Mirë, për këtë e bën profesor Denisi që është një. E ka qejf politikën, unë e shoh, po unë jam apolitik. Po e them. Po unë ndjekim me kënaqësi se edhe ai flon diçka në shpirt, po e tregon. Që unë ndoshta s'e them këtu. Mirë, po kënaqem se don arsimin. Punën që e ka bën me libra në formë elektronike ai, se ka bën asnjë shqiptar në botë. Unë ndjekim punën ai. Kur gjithë ne fleshim, ai skenonte faqet e librave. Çe po e tregoj? Çdo faqe ai që e ka skenuar unë e di se çfarë mundi është për një punëtor, një faqe ta skenosh, a çdo libër ta skenosh, me qindra, mija libra, jo 1500 lekë. Më vjen keq unë që nuk mundem me çatë rrogën e vogël që e kam si mësues, të jap kontributin për punën që e kam bërë me librat elektronik. Që nuk e bën kush shqiptar, jo se jo, që po tregoj, po nuk e ka atë vlerë nga ana e shtetit, sistemi duhet ta vlerëson punëtorin, që nuk është, po ta vlerësojmë ne tashmë, si mësuesit, po ashtu edhe persona që na ndërlidhin na. Fanderit, profesor Denis dhe profesor Lek, se për mua do të jeni gjithmonë të respektuar. Jo, kjo është realitet. Realitet. Faleminderit që të tre profesorëve. Po, u tje rrugën Katetova. Mirisht kërkoni se ndoshta dreka të majme nuk kam të japë. Po një kafe dhe një çaj do të japë kur të doni. Zemërgjërsinë e mësuesit dhe shqiptarit e kam. Zemërgjërsinë e mësuesit dhe shqiptarit e kam. Atë mundohem të ruaj. Dhe një anë tjetër të dignitetit tuaj, atë humanizmin. Mundohemi maksimalisht. Për ndryshe, jam edhe trajnues nacional këtë shtetin për arsimin inkluziv, për fëmijët me aftësi të veçanta, dhe kam realizuar 7 trajnime vetëm në janar. Do thotë jam trajnues nacional, i mbaj në gjuhën maqedone, se në gjuhën shqipe tash do mundësi. Pikrisht, do thotë e kam empati ndaj njerëzve e kam. Po atë kam bjell dikush, e kam bjell shqiptaria, të unë po të regoj. Gjeni shqiptar, që të nështë se ka tjetër. Pikrisht, kjo më bënd të jem krenar. Kërkoj paljen, do është pak të folërit gjuhën shqipe nuk e kam situajën, por ja janë përkthyer si njohur i librave në Maqedoni, nga gjuha maqedone në gjuhën shqipe. E mirë, po gjuhën shqipe flas si një arsimtar i matematikës në Maqedoni. Jo, shumë bukur. Si një gjuhë shqipe e ke shtukuar profesor. Jo si shqiptar, jashtë kufive të Shqipërisë, po sigurisht brenda në Shqipëri. Edhe këtë të tregoj. Gruaja ime më ka thënë dje. A dhe sot ki thot, do të flasish thot me mësuesit e Shqipërisë.
A je i përgatitur me fjalorin tënd që e posedosh, balafaqohesh me ato sfida. Po moj grua, mua nuk më flet poja gjuhën, mua më flet shpirti dhe zemra. Nëse flet shpirti dhe zemra, do të kuptohet bota. Do thot, nëse më ka kuptuar një Amerikan, unë gjuhën angleze nuk e njoh, se frengjisht kam mësuar në shkollë. Me përkthyes kam qenë në konferenca gjithmonë. Mirë, po kam thënë, kur më kupton mua një gjeran, një anglez, një amerikan, pse më kuptoj shqiptari, këmë thënë i Shqipërisë. Edhe një projekt që e kam pas, nuk është penges për komunikimin e njerëzve. Me një projekt e kam fituar çmimin e parë në nivel shtetëror. Gjuha nuk është penges për komunikimin e njerëzve. Bravo. Faleminderit shumë. Shpresoj se do të dëgjohemi, do shihemi përsëri. Jeni krenaria e kombit. Faleminderit profesor Leka dhe profesor Denisi dhe një. Faleminderit mësues. Para gjithë kolegëve ku punoni, atje ku punoni, për cilëni do të thotë të gjithë përshëndetje nga ne mësuesit shqiptarë në Maqedoni, se sfidat i kemi të përbashkëta. Keni gjithmonë për krajin tonë, mos u dorëzoni, as politikave, as sfidave, as paras, as lekut, as euros, as dollari. Është një madh i Zot që është përblimin mësues që jap ne themi në parajs, atje ku e ka vendin. Po mos bëjmë faj hile ne themi ndaj fëmijut. Ta japim maksimumin se qetër kush na është problem. Kjo është. Ishit mrekullueshëm. Profesia ime. Faleminderit shumë. Bravo. Faleminderit, respekt te profesor. Ju dëgjofshë një herë. Faleminderit gjithëve. Përshëndetje juve dhe familjes tuaja. U dëgjofshim për të mira. Përshëndetje profesor Tek, profesor Denis. Mirupafshim. Nuk mund të tërhiqem nga ekrani, ju lutem. Keni jam vëllëzuar. Asnjë po ik. I lam dhe burrat, ne se jemi shumë i sagra, i lam pa dark. Denis, ju lutem, më bëni një screenshot bashkërisht. Ta keni një screenshot bashkërisht. Denis, kanë një screenshot bashkërisht, ta kemë planë nga vendosi. Nëse pajtohen, edhe kolegët. Pa tjetër. Pa tjetër. Faleminderit shumë. Nëse nuk ju bën vështirësi edhe problem që ta vendoj në Facebook, pa problem. Të dëshiroj. Pa problem. Faleminderit shumë. Denis, na kapën e që bukur. Në Messenger do ta dërgosh. Denis, që më një herë ta vendoj në Facebook. Profesor Denis, këtë ka të di. Mësuesit fjala e mirë i tërhek edhe të fjesht i bindosën të arshmen, jo 100-200. Do t'jetë si në Maqedoni, 5.000, 7.000. Miru pafshim, profesor. Miru pafshim, Danir. Miru pafshim, profesor, na dhe mirë. Shkyqem, kishë një krejtë. Miru pafshim, profesor, faleminderit. Na dhe mirë. Natën e mirë, Lek. Natën e mirë, mirë u pafshim. Natën e mirë. Natën e mirë.